do të flasim për krijimin e një fature përmes Google Sheets, për ta krijuar këtë fillimisht shkojmë e krijojmë një file në Google Sheets. Le t'ja lajmë atë titullin fatura. Për ta krijuar faturën fillimisht do ta kemi një ide se si do duket fatura, pastaj t'i shohim edhe formatime tjera të cilat mundemi me apliku. Forma më e përshtatshme është të le të fillojna diku nga mesi i filet dhe të fillojna me elementet e një fature të cilat do të llogariten. Le të themi që hapi i parë që do ta shkruajmë është description. Për fatura le të jetë në gjuhën angleze. Pastaj si celul të dytë po e marrëm që të hyjë, që i bjen për sasinë, pastaj kena unit price dhe në fund e kena total price. Këtu janë katër kolona të cilat do të përdorim për llogaritje dhe tash fillojna e zgjerojna dhe përshtatëm gjerësinë e cila neve na nevojitet për llogaritje. Të gjitha elementet mundemi me vendosur në center, t'i aplikojmë në efektin bold dhe ta zgjidhim një ngjyrë e cila duket në këtë mënyrë. Në qoftë se ngjyra është e qelta, mund ta marrim një ngjyrë pak më të mbyllt. Në anën tjetër, në pjesën e poshtme mund t'i vendosim edhe produktet të cilat ne do t'i përdorim. Le të themi që po i shkruajmë në këtë mënyrë si item 1, pastaj kena item nu 2 e kështu me radhë, pra i marrim disa dhe po i vendosim. Le të themi për elementin e parë janë 3, 4, 5, domethënë le të vendosim numra të ndryshëm. Pastaj tek unit price për shkak të shkruajmë 10, 25, 32, 12, le të jetë 8. Për të gjitha këto elemente ne do t'i vendosëm edhe simbolin e formatimit, që në rastin konkret mundemi a vendosë shenë e dollarit. Si logo bëhet total price, është e barabart, sasia here qmime. Dhe kemi një kena total price, e të reqëm të poshtë dhe bëhet logaritja në mënyrë automatike. Për fundin faturës për vendosëm si notë, në qovë se kemi ndë një shënim lidhur me faturën, ndërsa në këtë pjesën këtu po shkruajmë si sub total ku edhe është llogaritja totale. Shkruajmë mbledhëm elementet e faturës dhe ky është domethënë totali që llogaritet. Në vazhdim shkruajmë i bëjmë formatime të ndryshme tekstin tonë në anën e gjatë tek çmimet mundi me vendos në center apo në anën e gjatë në cilën do variant që ju përshtatet ose duket më mirë, le të themi në këtë mënyrë po e lemi. Gjithashtu ekziston mundësia që një rresht për shembull të aplikojmë në një ngjyrë të aplikojmë në për rreshta ngjyra të më të qelta se kjo nuanca që kemi treta, të aplikojmë edhe so, edhe kjo është të më thonë pami aktuale e faturës. Ekziston mundësia që tek totali këtu ta aplikuj në efektin bold, gjithashtu tek çmimi dhe për këto dyja prap të vendosëm një nuans të kaltër të mbyllt. Kjo është pjesa fillestare. Në vazhdim ekzistojnë mundësia që të bëjmë edhe kufizimi, për shembull në këtë pjesën këtu tek border të vendosëm një vijë kufizuese poshtë. Mi po fillimisht t'ja zgjedhëm një le të themi këtë ngjyrën këtu. T'ja vendosëm një vijë që ku e kemi vijën që është e vendosur. Gjithashtu tek notes në pjesën e sipërme e kemi ngjyrën e njëjtë. Pastaj shkojmë e rregullojmë tek notes. Tekstin e bëjmë një ngjyrë të tillë. Kjo është domethënë totali deri këtu. Ekziston mundësia që të bëjmë bashkimin e këtyre celulave dhe duke prekur barazim dhe selektuar vlerën 331 dollar, këtu paraqitet vlera 331 dollar dhe këtë ta vendosim në center.
janë rrisëm malësin, pra malësin e ka 36 për vlerën 331 dolar, në vazhdim mund të avendosëm një ngjyrë të kuqe të mbëllt, dhe në këtë mënyrë, dhe më thanën, gjithë ndryshimi cili ndodhë në brenda faturës, do të bëhet edhe reflektimi, do të bëhet edhe reflektimi total. Në vazhdim shkojnë a regulojnë a pjesën e sipër me të faturës, dhe ti marëm disa reshta ti kemi parasysh, 1, 2, 3, 4, 5, dhe le të themi këtu që invoice 4, më thonë fatura për, themi name, company name, pastaj kemi street address, dhe për fundi këtu kemi city, presje state, dhe kemi z. Përveç saj, i kemi edhe opcione tjera, i kemi payable, name, të përshkruajmë invoice number, ndërsa në pjesën e poshtme mundemi me vendosi project name, pastaj këtu shkojna i formatojna, ose dhe due date e kemi deri kur, dhe më thamë për shembull duhet të bëhet pagesa. Këto janë si konsiderohen si titujt, po i vendosëm me bold dhe të vendosëm nga një ngjyrë të tillë. Okej, këtu dhe më thamë do të jetë bold dhe ta kemi ngjyrën e kaltër të mbëllt. Gjithashtu kjo këtu do të jetë normal. Pra këtu janë elemente. Këtu të përfundi invoice do të jenë celulat të cilat mund të ndryshohen, pra vetëm se do të kemi pak a shumë orientimin se ku do të shënojmë. Për këtë arsye këtu përmi një ngjyrë hiri të qelt apo si light gray. Kështu, light gray dhe dim se për çfarë bëhet fjalë. Kjo është pjesa fillestare. Në vazhdim shkojmë na bëjmë edhe rregullimin e pjesës së sipërme. E rrisëm fontën, falin e rrisëm mallësinë dhe fontet, 36, në qovë se kjo është kështu atërë, tash është në regull, edhe për pjesën e bëjmë si kurse pjesa poshtme e faturës. Në këtë mënyrë e kemi krijuar një faturë dhe çka ne ka mbetur për ta përfunduar është që në qovë se në pjesën e sipërme, këtë pjesën e mbushur me një ngjyrë shembull blu, dhe në qovë se rreshtin e zvogljojna, atëherë kjo do të ishte pamja e faturës të cilën veç e kemi kryuar pra si një invoice. Atëherë në rrasin konkret, krej që ka do të është me pjesat që janë me light gray, të bërë plotësimi me dana, gjithashtu elementet mërënda faturës të vendosën, në pjesën e notës e kemi hapsiren pra për shënime. Këtë hapsiren këtu mundemi me kufizu, në këtë mënyrë dhe kur bëhet shënimi teksti vendoset në pjesën lart. Dhe për ta përfunduar komplet, atëherë e largojnë grid lines dhe kjo është domethënë fatura ose pamja e përgjithshme se si duket. Dhe përfundimisht, nëse dëshirojmë që ta printojmë, selektojmë hapësirën për printim, klikojmë kombinimin e tasteve CTRL-P. Dhe nëse zgjidhim letrën A4, le të jetë portret. Tek formatimi nuk kemi veç leta zgjidhe me dhe opcionin Center, në mënyrë që fatura të printohet në Center, klikojmë Next dhe do të zgjidhe në formatin e PDF-it të cilin do të ruajmë në desktop momentin. Fatura dhe në qo se kalujmë në desktop, klikojmë tek fatura, atëherë kjo është rezultati i asoj të cilin e realizum në Excel.
Pra, kjo është fatura që e realizum, për parësia është që faturën e kena online mundi me printu, është e modifikushme dhe për çdo ndryshim të cilën e bëjmë brenda faturës, në përfundim do të më thonën vrejen edhe ndryshimit. Kjo është e tëra sa për këtë kësaj ore mësimore, dhe jo në ashme të gjohemi prapë. Ju përshëndesë.